Ju dëgjova me shumë vëmendje gjithë dhe Qeveria nuk mund të zgjidh problemet e qytetarëve me drejtësinë dhe këtë do ta bëj vetingu. Këtë e bëri të qartë Edi Rama në dëgjesë me qytetarët e Shkodrës, të cilët kishin ankesa të shumta për sektorin e drejtësisë. Problemet e gjykatave nuk mund dot të zgjidhë qeveria. Ka të pamundur. Nuk ndërhym dot ne e themi po, ti ke drejt me që ke drejt. Të drejtën do të japi gjykata. Ama vetingu do të krijojë një klim presioni real mbi gjykatën dhe me prokurorët. Sa u takon ankesave që mori për Nuk kryebashkiakën është e demokrate në fundit Shkodër, të Vulpana zgjidhë Ademi, zyrtarët e Rama ju tha shtetit Shkodranëve se me një problemet janë pasojë e me votës një së tyre, rrugë. të pamenduar mirë. Përsa i përket bashkisë është e kotë flasun, se ju e dini mirë se çfarë mendoj unë. Por ama është një rast tjetër për gjithë shkodranët për ta kuptuar që kur thuhet vota vlen, Koalicioni me qytetarët pavarësisht Rama parashikon së pari se kthimin e mund të ketë përgjigjeve konkrete ndaj mund qytetarëve të ketë për sistemi problemet e kaosal. tyre, duke sjellë si Dhe shembull Metalit, sërish Aluisnin. jepet njeriu një kohë. Do presësh dhe 7 tjera, po ama i jepet një afat. Nuk mund t'i thush, "Hë, erdhe po, hajde, nesër, pas nesër, hik, hajde." Kjo është skandaloze. Edhe nga ky takim, drejtori Dhe ne rajonal të duhet të premtojmë që legalizimeve, është Rama shumë e i la fat rëndësishme deri pas ditën e së martës, që t'i raportoj të nëse jetë ka apo jo vetë zgjidhje, rasti një qytetari që i prezantoi në takim problemin.